Mirë dita në fakt, zotri Fatmerë, dhe fillimisht pyetja ime e parë është se sa po ndikon ky proces gjyqësor në klientelën e juaj dhe sa i ka bërë marketing krejt ky proces? Të e marr parasysh se po kaloi një javë që nga koha kur po thuaj se secila media në Kosovë po edhe në Zvicër po flet për emrin tuaj. Mirë dita të gjithëve. Në marketing kemi pas shumë përkraje prej shqiptarëve, domethënë që kanë dalë çka kohën e fundit në për mediat, në për rjetet social, edhe po e vrejmë që njerëzit vinë, na dhajnë mbështetje, na dhajnë ndim, na përkrahin, kështu që o konë në fakt, o konë, po si të mund të them, një reklamë mirë për neve. Që të kthehemi për gjithë shikuesit, por edhe për neve këtu në studio, na thoni fillimisht historikun e biznesit tuaj, që sa kohë ekzistoni? Po, si Bure King, na ekzistojmë që 3 vjet e gjys gati, 3 vjet e 3-4 muaj, shto. Keni pasur të njëjtën emër që nga fillimi i punës suaj, Bure King, kështu ka qenë emri? Po, këta 3 vjet të fundit, po. Po, unë ma herët e kum pas edhe një restorant familjar, ajo e ka, o kon, po të thuash gati e njëjta, o kon me haje tradicionale tona të shqiptare, po aty e ka pas emri ndryshe, e ka pas Balkanika Burek, kështu që... Pse vendose me Alona në bashkë Burek King edhe qysh ardhëm dhe të proceset gjithësore edhe qysh për zhvillohen ato? Po, inspirim për neve kjo e më në konë se e kena pa një Burek King që ka eksistu para neve. A kuptar nuk do me konë si jenit partë? Nuk o konë se na ka inspiru neve Burger Kingu. Po, Bure King vetë, dhe më thonë, Bure King ka egzistu para se me qenë na. Ku ka egzistu në Zvicër? A ka qenë në Zvicër i njëti? Jo, në Zvicër, jo, na i jemi të partë në Zvicër. Nuk jam i sigur të këmë parë në internet, më zga bofësha, në Ameriku kanë, apo në Bosnë. Unë në atë kohë këmë pas restorantin Balkanika Burek, kështu që masje qëllëm atë lokalin e... Balkanikën, e kumë pa në përmetja të shto se për eksistoj ke një Burek King. Atërë, lidhemi të këqështja juaj, pse Burger Kingu kap vetëm e ju? Me që se pas ka egzistuar më herët Burek Kingu, pse ata zgjëdhën të kapëshin vetëm e ju në aspekt të ligjore? Ndoshta se na jemi edhe jemi rritë shumë kone fundit, dhe me thonë na i kemi bo 6 pika, edhe pritet javën e arqme kena me qenë pikën e 7 në qytetin e Bazelit. Mendoni se Burger Kingu ju ka frikën juve, se por rriteni? Nuk e di, ata na asë nuk mundemi mu matë me Burger Kingun, ajo firmë potrora, është një fuqi tjetër, nuk është qesharake mu matë na me ta. Ti këthemi procesit gjithësorë, qka për ndodhë realisht? Kur ka fillu kjo proces, edhe a mendojnë se kime dalë fitus në fund? Unë shpresoj, edhe jam shumë optimist që kena me dalë fitus, se me gjithat se po t'inglon pak si njejt, jam dy produktet të ndryshme, edhe në produktin vetë, gjdo kush ka të drejt të atyvoj vetën King. Kështë që na... I thojmë vetës King për burek, jo për hamburgera. Jeni King për burek dhe në shqiptarët jemi shumë të shquar për me hangër burekën plët prej neve. A ka po cëllas për eftyrave publike i kështë preferu marë të ju me hangër burek, po edhe cëllat janë ato që kanë qenë të e marë parasyrse edhe keni bua e mërtash e si pasoj e gjyshit fundit edhe më shumë. Nuk e kuptova edhe i herë nësë banë. Kanë prej ftyrave publike kështë pas qef me patu e provu Burek Kingun, edhe a ka qenë dë njeri prej tyre pasi që ka do lojmi për padin e Burger Kingut? Kena pas shumë artista dhe njerës të me famë, njerës të njofshëm. Kush e dëmës shumë të Burekun? A ka ndë një emër? Mozikin e kena pas, Getinion, Edona Laloshi, Duli, Florin Zendeli, të cilin edhe në bështesim me marketing. A ju ka ndalë në mbrojtje këta persona? A ju ka ndalë tashmë në mbrojtje, diku me ndo një support në Facebook, apo ku do qoftë? Jo, ashtu s'na ka ndalë në mbrojtje.
Fatme, a mendon se ky gjës është forma më e mirë marketingut për biznesin ton? Të e marë parasysh edhe këtë lidhe direkte që e kisë sot e na? Nuk është që mendoj, as që kum pas synim këtë për me përdorë si marketing. Mirë po vet puna po të regonë se o ka një marketing shumë i sukses shumë për neve. O ka në të më thonë, o ka marketing pa dhe ishtë hiqna. Po për fund një pytje, a keni frikë se do e humbësni këtë bete me Burger King-un? Me gjitha që jam shumë optimist që do fitojmë, prapë e kam një farë frike se është firmë shumë gjigando, është e fort. Po, e që ka ndonë nëse humbësni gjyqin, ju mbyllin si biznes? Apo? Jo, si biznes nuk mundën të në mbyllin, po... Por duhet të ndroni emrin? Ndoshta duhet të ndroj emrin, ose ndoshta duhet pak me bon logon tonë disa ndryshimet vogla. Po nëse e fitoni? Nëse e fitojmë... A do t'i padesni? Më falë? A do t'i padesni nëse e fitoni këtë gjëgjë? Jo. Na thjesht dojmë me këshyrë punën tonë, me punurë ahatë dhe... Fitoria jo në është vetëm... t'jemi rahat, t'jemi të koncentru në punën tonë. Nuk kemi na cile për mi denu ata, apo a kuptanës. Zëtri Fatmer... I është të gjithësojnë me punu rahat. Zëtri Fatmer, shpresojmë që kam ju shku punë barë dhe keni me punu rahat, dhe shpresojmë që zbashku me Stafin kemi me pas rastin edhe me provu Burek Kingun, pasi që edhe ne si krej shqiptartë jemi shumë me raklim Burek. Faleminderit shumë që ishe pjesë e Kosova Today, sot. Faleminderit edhe për juve, që më rrotë kohë për intervistë edhe ju përshëndes shumë.